Unë kam një qasje si gjithmonë, edhe për shkak të distancës më të ftohtë dhe më kontravers me gjithë spektrin politik në Shqipëri, në lidhje edhe me këtë temë. Qudia e politikës shqiptare qëndron në faktin se dikur protestonin në bulevard kundër importit të mbetjeve toksike në Shqipëri dhe ishin gati për të harxuar qeverinë, sot protestojnë kundër eksportimit të mbetjeve të rrezikshme jashtë Shqipërisë. Tani, për ata që se kuptojnë, ta ndajnë mendjen, mbetjet toksike duhet ikin jashtë Shqipërisë apo të mbeten në Shqipëri. Sepse të dyja nuk qëndrojnë. O do jesh pro importit, o do jesh pro eksportit. Po, unë jam nga ata të cilët i qëndroj mendimit që një orë më parë mbetjet e rrezikshme të eksportohen, të hiqen nga Shqipëria. Dhe për ata të cilët nuk e kanë të qartë këtë histori, duhet kuptuar si mundet sot të kërkosh kthimin e kontenierëve të mbetjeve të rrezikshme në Shqipëri, kur Shqipëria nuk ka impiante funksionale të azgjësimit apo riciklimit të këtyre mbetjeve të rrezikshme. Pra, në qoftë se ato nga oqeani, nga rruga për në Kinë, Tajland, Bangladesh apo Malezi, kthehen përsëri në Shqipëri, ku do shkojnë? Në oborret e shtëpive të dursakëve apo në Elbasan? Po i them gjithë shqiptarëve që sot Elbasani është një qytet i pabanueshëm, me një cilësi mizerabël për jetën dhe e rrezikshme për shëndetin e çdo njeriut.